nëse rënien e mitit e marrim si një akt, ai nuk ka rënë. Do të thotë, nuk jemi ende aty ku do të duhet ishte dhe vetë reforma, po edhe hetimi i gjithë fenomeneve negative të cilat bekoi i renditi më parë. Por në qofë se marrim si proces, unë mendoj që ka filluar një lëkundje ose një shkërmoqje e këti miti. Naturisht jemi në fillimet, nuk diskutohet. Po bisedonim para emisionit, nëse hetohet një leje pallatin 2011-ën, përse nuk duhet hetohet një vrasje në mes bulevardit qendror të Tiranës 2011-ën, një vrasje e quajta si akt, po pastaj janë 4, po normalisht. Ose edhe më larg akoma kur shohim se me sa ngecje dhe vështirësi ecën dhe edhe procesi tjetër i gërdecit. Pra, kur nuk hetohet vrasja, marrja e jetës njerëzore, pse duhet shkuar tek, sepse realisht dhe hetimi ka, SPAK-u ka një staf jo të pakufizuar, dhe mburime dhe njerëz, çështjet janë prioritare ose jo prioritare, janë më të rënda ose më të leta, dhe nuk parajgjykoj fare që të hetohet DAKO, kjo është një mundësi që jepet dhe vetë DAKO-s për të sqaruar pozicionin tim fund-fundit, por rënja e mitit vjen edhe nga një klim sokol që unë e shoh gjithmonë më të përhapur, ku natyrisht sot për sot ka shumë më tepër fjalë dhe pritshmëri se sa çka vepra, por ka më shumë tym se zjarr, pra. Por gjithsesi drejtohemi me sa duket drejt një stine ku do të ketë disa procese të nxehta, ku do të përfshihen natyrisht eksponentë të njërës palë, majorancës, siç është e drejtë ndodhë, dhe deri tani jemi në një listë të gjatë. Në një listë. Krahasuar me listën tjetër e gjatë. Po, krahasuar me listën me krahun tjetër të listës që është 0, mund ta quajmë të gjatë. E gjatë është, po. Dhe është një pritshmëri që të fillojë të goditet krimi aty ku ndodhet, pa parë në sy se cili e ka bërë. Natyrisht që kjo është një pritshmëri që. Po, Skënder, dhe kam për ty këtë dhe kam edhe për tjetër. Realisht e mendon këtë, pse dua të them diçka. Shiko, një parantezë e vogël. E para unë dhe zotin Dako e kam njohur për shkak detyrës. Mund të ketë qenë të gjithë ashtu e kemi njohur, po. Jo të gjithë, ka ca që njohin të parashtyrë. Tu futa dhe vetën time, po. Dhe ka qenë programin tim rrallë herë, kërësisht ko fushatash ka qenë. Pra, nuk është se ka qenë në temi në ditë normale. Nuk e ka përdorë, asë ma ka kërkuar, me thëmë vërtet, asë ja kom përfora një herë, emisionin tim të përdorë për lavat të rishët e halëve të veta. Por, ajo që mua më bëm për shtypje sot, është që ka temi indicet e një standard të fish. Pse e them të standard të fish? Të pak të duke gjykuar nga akuzat që i ka bërë SPAK-u, zotit Dako. Bëhet fjalë për një leje ndërtimi, 4 kate pa leje apo 5 kate pa leje, praktikisht një lloj akuze ku gjithë kryetarët apo ish-kryetarët e bashkive shkojnë në burg sot, është të vdekur, apo nuk është një temë që ti e ka bërë vetëm Dako. Jo, nuk e ka bërë vetëm Dako, e kanë bërë të tjerë. Fut dhe KKT-t këtu brenda. Ë, fut dhe KKT-t. Fut dhe KKT-t. Po, në rregull, pra gjithë kryebashkiakët dhe gjithë kryeministrat mund të shkojnë në burg për këtë. Por un jam dakord me ju që çështja duhet hetohet dhe zoti Dako duhet përballet me hetimin. Dhe shikoj nëse e ka shkelur. Unë nuk kam asnjë rezervë. Rezerva apo skepticizmi im është pse për shembull për të njëjtën akuzë për shpërdorim detyre, disa të tjerë sot gjykohen këtu. Kjo, dhe përse disa tjerë për të njëjtën akuzë, në thelb, për shpërdorim detyre, se për këtë është zoti Dako, bëhet një spektakël të marrë me futi, me pranga, ishte këtu, si ishte me këpiu kafe, kemi pa para 4 ditë, është ndryshu. Pra do të thënë, shoqërohet me një lloj teatri, gjatorëve pasarresit. Që ti pastaj do zoti thonë, po ti tu ka gjë nga pas. Gjatorëve pasarresit kemi parë të flasin edhe avokati mbrojtësi ti, të flasin edhe jurist, persona që janë të këtij profesioni, dhe ju keni drejt në atë që pothuajse të gjithë ata vinin duke jo pa habin tuaj që cilës i bashkoheshin që trajtimi i Dakos është edhe teatral. Është dhe televiziv, sepse është dhe politik, sipas shumë ndjesive dhe komentarëve. Po që ndërkohë duhet të jetë fare politikë, që nuk duhet të jetë fare. Apo jo. Po flasim për drejtsinë e re, kjo drejtsia e re kjo duhet të ishte. Dhe politikë kishim ata të tjerë në rregull. Gjithmonë i kthehem vitit të mbrapsht po quaj se dikur thonë 97, po un simbolikisht po jam dakord me 2011. 2011, po. 2008-2011. Ai vit ka prodhuar jo vetëm lejen e ndërtimit të prezumuar të fajshme të zotit Dako, po ka prodhuar gjithashtu edhe dy karriera, e cila njëra ishte e vjetër dhe tjetra po merrte hov,
të dy personave që atë ditë kanë qenë, atë ditë kanë përgjistin janar, kanë qenë në dy poste shumë kyçe, njëri kryeministër, tjetri ministri i brendshëm, kur vriteshin ata katër njerëzit që ti thua. Me paralajmërim, ëh? Dhe që sot paralajmëruan natë përpara. Dhe që sot po punojnë fuqimisht për reformimin e djathtës, ndërkohë që Dago për një leje pallati është në burg. Do të thotë, këtu standardi dyfisht un pajtohem plotësisht me ty. Kur krahasoj të njëjtin kontekst kohor me personazhe të dy krave. Pra, trajtimi i Dakos është bër, dëgjoj, jemi në një diskriminim pozitiv po e quaj unë të palës qeverisë dhe mënyrën se si trajtohen dhe eksponent saj dhe kjo nuk është e gabuar sepse diskriminim pozitiv palës në opozitë thuaj. Jo, diskriminim fix, diskriminim negativ qeverisë dhe pozitiv për palën në opozitë. Kjo ishte ideja, po e gabova, thash ndryshe. Pra, jemi në kushtet e një diskriminimi pozitiv që favorizon opozitën. Nuk është se është anormale. Problemi është, dhe s'po bëjmë thirrje që këtu të ketë kandar farmacie, por problemi është që... Jo, në tash, nuk fola për ato. Lista, ti, heto gjithë ministrat edhe një nga krau tjetër. Problemi është, dhe të gjithë, se sa dhe i vep pranga, e ke gabim. Dhe të gjithë tjerë pshëtisin të lirë. Të gjithë ministrat nga krau tjetër, dhe të gjithë nga krau tjetër. Jam për variantin, jam për këtë variantin e hetimit normale, se vetëm në Shqipërinë e Mbrojtjes janë këto që merrti tani çdo person i dyshuar ti vendos prangat. Ti vendosi prangat, një personi që ka flagrancë, patjetër. Vendosi prangat se është krim flagrancë. Vendosi prangat, vendosi prangat një kriminali që dyshohet për një vrasje të rëndë, për një kontratentuar. Dhe një recidivist, një përsëritës. Atëherë ti një person që deri dje, okay, ai është i dizenjuar nga Shtetet e Bashkuara, patjetër, siç janë edhe disa të tjerë që i përmendi apo që nuk i përmendi, i la të kuptohet Beko, por ti gjykoi si njëri normal, Sarkozy i shkoi procesi gjyqësor 10 vjet, tani është në burg. Berlusconi ankohë është gjithmonë së kohë. Berlusconi ka 25 vjet që gjykohej dhe që hetoi, po është gjykuar dhe halka e fundit, dhe ai pastaj shkoi atë shërbimin çfarë bëri që shërbimin e nazilën e Belenat pensioniste. Problemi është pse kjo a ka diçka këtu kulluri nga pas sipas te? Së pari besoj që personat që janë në listën e ngrata, në tërsinë vetë, po do shikojmë me qetësi. Përgjithsisht, pjesa më e madhe aty, për ndonjëherë kam dyshimet e mia që çështja më ndryshe se nga kjo që do them, ka një specifik. Janë simbol i bashkimit në të njëjtën kupol të tre palë interesave ndryshme: politike, ekonomike dhe kriminale. Në unë besoj që rasti Dakos me Sanu Hasun është ky. Si të gjitha rastet e tjera. Me një preshtim. Që mund të jetë më keq se kaq. Mund të jetë më keq se kaq. Okej. Po flasim brenda kufive ne. Jo, këtu brenda kufive. Po flasim brenda kufive. Më keq është ai që është 30 jashtë kufive pak. Po, prandaj këtë hadhi njëri nga këta ka. Po. Besoj. Dhe prandaj Dako mendoj unë është simbolik në kuptim. Në goditën që jep, sepse kur thua kur bëjmë diferencë midis 60 kryetarëve të bashkive që kanë dhënë leje apo 40 antarëve të kryetarëve në 20 vjet të fundit, KKT-ve. Pra këtu është specifika të Dakos, kam përshtypjen që ka marrë këtë vëmendje nga SPAKU dhe nga BKH-ja. Dhe kjo Dakon e rëndon si simbolik, sepse ne dim shumë mirë që Al Capone është arrestuar për evazion fiskal. Ndërkohë një vit para që mbrojnë 17 burra në lokal. Pra, por ama çfarë përfaqëson Al Capone atë kohë? Përfaqëson pikërisht majën e krimit organizuar. Dako nuk është kriminal patjetër, në kuptimin e krimit ordiner, por ajo që flitet nga dosjet e përgjimeve tjera, nga 339-ta, fjalët që qarkullojnë, mënyra se si është fituar bashkia, mbrapa... Nuk bazohet me lap, bazohet me fakt. Jo, perceptimin... Faktën, akuza konkrete që ka një... Nuk ka lidhje me këtë, nuk ka lidhje me këtë çështje. Ka një hetim etj. Për çfarë është sulmuar nga opozita dhe çfarë flitet në opinionin publik? Po ky është sulm politik, po flasim për hetim. Po mi pra tash këtë po them. Do të ndajmë do gjërat apo do i bashkojmë prapë? Dakor, po them këtë gjë që rasti zoti Dako kam frikë se përfaqëson unifikimin e këtyre tre elementeve, sepse thonë që edhe bizneset e betonit kanë ecur shumë më mirë mbasi është bërë kryetar bashkisë se përpara. Dhe këtu mbasi formalisht nuk ka ku ta kapësh. Por nëse faktet janë këto, sot e aty ku janë. Kjo është, mendoj unë, që e bën zotin Dako që të ka përcen të, po themi, hierarkinë e shkallëve të SPAKU-t. Nëse aty ka tjerë, që në base kanë gjëra dhe më të rënda se kaqë, në doset që janë hetim. Ky është... Këtë një gjukim, së shtetë një gjukim.
Po pra, po kënë gjykim, po të tjera akoma nuk ka shkuar për gjykim, se Spaku ka disa dosje të rënda, me personalitete politike dhe më të rëndësishme se Dako. Apo ja? Po tjetër. Në ato dy krahë, mos është ministra, shkryeministra. Mos është kjo rrethana, më fal. Që pikrisht me që të tjerët janë më të rëndësishëm goditë Dako. Jo, ka një problem. Dako nuk është i rëndësishëm në fund fundit, sepse ka qenë njeriu. Jo, njëri i fuqishëm politik, patjetër. Njëri ndër njerëzit që ka spostuar ekuilibrat në qarkun e dytë. Po krahasoj me ca njerëz shumë të fuqishëm sa po kuptojnë apo. Po dakord pra, po nuk kam marrë historinë. Do të ajo më të madhin, po më të rëndësishmin. Historia i dytë.